e vuanin shumë këtë fakt si nënkryetar i parë i Partisë Demokratike, por nuk do të kisha reaguar as pak nëse edhe ju, Zoj Gjekmargaj, që ju vlerësoj, nuk do të kishit rënë në pelgun e Baltës që familia Berisha, vetë Sali Berisha, dhe zëdhënësët e Sali Berishës nxituan dje të përdornin politikisht një ngjarje të rëndë. Për Sali Berishën kjo nuk është e re. Dhe ju e mbani mend, ju jeni i ri, zoti Gjekmarka, në Partinë Demokratike, por nëse i hidhni një sy historisë brenda Partisë Demokratike, kjo ngjarja e djeshme më ngjau me reagimin e parë të vetë Sali Berishës dhe të zëdhënësve të tij, sapo në 12 shtator 1998 u vra lideri historik i vërtet i Partisë Demokratike Azem Ajdari. Pra, kur ende policia po administronte vendin e krimit, njeriu doli në konferencë për shtyp dhe emërtoi Fatosnanon si urdhërues të vrasjes, edhe me radhë historia tregoi gjithçka ndryshe. Drejtësia konfirmoi gjithçka ndryshe. Dhe unë prisja sot nga ju si numri 2 i Partisë Demokratike pas Sali Berishës si nënkryetar i Partisë Demokratike të vinit këtu dhe të thonit, dëgjoni, nuk ishte kështu, sepse kjo është një ngjarje e rëndë, nuk është sekret, para pak minutash kam biseduar përsëri me doktorët e spitalit ton të traumës, i falenderoj doktor Oldashin dhe gjithë doktorët e tjerë të cilët po bëjnë një punë të shkëlqyer ndaj avokatit të nderuar zoti Mëngjesi. Dhe po ashtu, besoj që bijem gjithë dakord që kjo është një prej atyre ngjarjeve që brenda 10 orësh është zbardhur i gjithë skema e krimit dhe të gjithë persona përfshirë këtu dhe porositësin. Po që ke këtë huqë të keqë e gjithë kjo gocë? Po është në Burg autori kryesor. Autori kryesor është në Burg. Porositësi është...